dhe ndodhi si një aksident, shkova me pushime në the 2016 për 4 ditë, edhe aty u miqsova me ato njerëz dhe ato nuk më lanë paguaj. Tani si një shqiptar i zhvendos në Francë, mbas 14 vitesh kthehesha këtu, bëja pushime në Shqipëri. Edhe pash këtë edhe mu kthyn ato historitë vjeta, legjendat, gojdhanat që shqiptarët janë. Kemi edhe Yll Limanin, që përfaqëson këtë pjesën e rinis, edhe muzikës që dëgjohet, edhe më shumë. Natën e tretë kemi grupin më të madh që ne kemi këtë vit, që është Gypsy Kings, që vjen të këndojë për herë të parë në një festival. Një nga këto. Nuk jam nis kur për festival. Dhe ndodhi si një aksident, shkova me pushime në the 2016 për 4 ditë. Edhe aty u miqsova me ato njerëz dhe ato nuk më lanë paguaj. Tani si një shqiptar i zhvendos në Francë, mbas 14 vitesh kthehesha këtu, bëja pushime në Shqipëri. Edhe pash këtë edhe mu kthyn ato historitë vjeta, legjendat, gojdhanat që shqiptarët janë, një kpritës janë zemër gjën. Ato jetonin me atë gjën dhe nuk u varfrun ato apo u pasurova unë apo na sjelltas. Po ishte një gjest që nuk e harrova dhe vendosa që të gjithë kontaktet që unë kisha, ti shfrytëzoja që të bënim një koncert, që të mblidhim disa fonde, ta pastronim thethin me mënyrë private. Se ato që kishin fituar tenderat nuk e bënin punën, ana shtetërore. Dhe kjo ishte ajo çfarë dosha me kthy mrapa këtyre njerëzve, kështu që mora Elina Dunin, që kam shoqje shumë të mirë, shumë të vjetër. Arben Baraktar, gjithashtu e kam mik zemre, edhe diku tjetër nga Kosova, edhe thash, hajde bëjmë festivalin, koncert. Bëja një koncert që të pastronim thethin. Ato pranun me një herë, në fakt kjo nga Kosova kërkoj më shumë lekë se ato që ishin të jashtë. Mas. Po s'ka rëndësi, u bo, edhe në një lloj forme u krijoi një atmosferë shumë e mirë. Edhe na shërbeu të gjithë. Dhe unë aty dosha me Elon faktikisht dhe ja dhash menaxhim. Doja me Elon menaxhim një pjesë grupit që ishte me ne. Mirë po kuptova që ato doshin me tjetërsu totalisht gjën, me kthyn në një lloj biznesi, me komplikuar çik shumë. Unë doja që Zafeste të ishte një platformë ku unë do doja të isha si publik. Kështu që e mora në kontroll, prapë aty ku e kisha, siç e kisha kriju, e thashë jo, do preferoj ta bëj vetë, aq sa kam fuqi. Dhe ashtu ndërtu Zafesti, ky është viti 8. Di me thënë që Zafesti më ka mësuar që gjërat bëhen. Ditë mas dite bëhen dhe ti takon njerëz gradualisht, mund të mërzitesh nga disa, mund të kënaqesh nga disa tjerë dhe ti krijon një grup. Dhe kemi arritur në përfundimin që kemi një grup fantastik këtë vit. Nga forma e marketingut edhe nga forma e komunikimit jemi ekstremisht lartë. Jemi të shfaqur në aeroport, që kemi partner në Rinas, jemi të shfaqur kudo në rrjetet sociale, nëpër njerëz që e duan Zafestin, që janë dhe persona me influencë. Po kur më kërkuan grupi që bëjmë promon e Zafestit, thanë po duhet ta bëjmë me personazhe VIP-a. Nuk e di regjia e ka, po ja transmetova pak më përpara kolegëve të juaj. Dhe thash, okay, do shkoj te VIP-a, do t'i marr unë, edhe do t'i vej në spot, edhe shkova në Shkodër. Dhe mora njerëz të thjeshtë të Shkodrës, ato që kanë investuar realisht për qytetin, që janë dy farmacista, një këpucar, një person që peshon aty në pedonale afër bashkisë. Jo, kjo është spoti i vërtet që është i bën me animacion. Pa. Është një spot që ne kemi nxjerrë në Instagram, qofse regjia na ndihmon, mund ta vëmë me zë e figurë kur ata e kanë, që t'ju shpjegoj se kush ishin VIP-at e vërtet për mua. Edhe doja që realisht ishin njerëzit që kanë bërë me tërmend për qytetin. Ato që ta përfaqësonin Zafestin këtë vit. Kështu që ndodhi, takova këto njerëz dhe thash, kështu kam dëshirë që t'ju marr një dëshmi. Edhe shumë prej tyre e njohin Zafestin, e dinë që i ka sjell shumë qytetit, por për më tepër është një festival që tenton gjithmonë që fjalën, gjuhën, legjendat, muzikën e mirë, figurat frymëzuese, jo ato të Instagramit, jo ato të Big Brotherit, po përtej atyre figurat e vërteta që mund na frymëzojnë, të jenë pranishëm, që ti kemi bashkëbisedim në logun e Zafest, të kemi një person që fletë Shqip në vargje dhe në poezi dhe në gojdhana dhe në legjenda. Këtë vit e kemi të përfaqësim nga Kosova, e kemi nga... Zafesti vjen 18, 19 dhe 20 korrik në Shkodër. Nata e parë është një natë mikpritëse. Ajo hapet me Don't Listen to Your Neighbors, është një grup nga Gjakova që këndon këngë dashnisë Gjakovës dhe Shkodrës. Kemi Dom Gjergjmetën si figurë frymëzuese. Zafesti nuk është vetëm fest, është një figurë frymëzuese që vjen dhe ndan eksperiencën e tij dhe bëhet si një formë bashkëbisedimi në logun e Zafes. Kemi edhe një film të Gentian Koçi që quhet Cup of Coffee and a New Pair of Shoes, pra një filxhan kafe edhe një palë këpucë të reja. Edhe është një film fantastik që nuk ka dialogje me zë. Më ka pëlqyer shumë, është dhe jepet premierë në Shkodër. Kjo është nata e parë që është falas për publikun në raport me numrin e personave që ne mund të fusim tek Oso Kuka, që është në qendër të Shkodrës me 18 korrik.
dhe prioritet do kenë njerëzit që në emailin za festival group, siç e dëgjoni në shqip@gmail.com, do të rezervojnë. Prioritet do kenë ato që kanë bler biletat, bohemët që kanë bler biletën pa e ditë line-upin dhe ato që kanë bler biletat më vonë. Pastaj edhe njerëzit e tjerë, sa të kemi mundësi me i fut brenda do futen, po në këtë vit kemi shumë kërkesë. Kështu që mund të rezervojnë aty dhe me numrin e ardhjes, në raport me kohën që vijnë, do t'i regjistrojmë aty. Natën e 2 dhe të 3 të festivalit, 19 dhe 20 koriku, që me 19 ne zhvendosemi në kalane Rozafës, në Shkodër, e hapim me Çunlajçin, dhe është nata e Kosovës, në fakt. Janë vetëm artistë të Kosovës, janë vetëm shqiptarë të këtuhit, nga kjo anë e kufirit. E hapim me Çunlajçin që do të tregoj gojdana dhe poezi. Pastaj e vazhdoj me Elsa Raqin, është një kantautore nga Kosova, mua m'pëlqen shumë për çfarë shkruan dhe e vlerësoj që shkruan shqip. Pastaj kemi Bim Bimën si profesor për fjalës, Repi është dhe Risi për Festën këtë vit. Kemi edhe Yll Limanin, që profesor këtë pjesën e rinis edhe muzikës që dëgjohet, edhe më shumë. Natën e tretë kemi grupin më të madh që ne kemi këtë vit, që është Gypsy Kings, që vjen të këndojë për herë të parë në një festival mirëfillje. Kemi Bashkimin e Rit Folk, është një grup nga Shqipëria e viteve 90, shumë i dashur për ne, jashtëzakonshëm për sa i përket tekstit dhe muzikën. Kemi edhe Vlashan Çatën që këndon këngë të reja për te asaj që do flasim sot. Biletat mund t'i gjeni te etiket.al ose në rrjetet tona sociale në Instagram Zafest, Za Festival dhe në webpage-in, faqen e internetit zafest.al. Bileta shumë ekonomike, është vetëm 2000 lek për një natë ose 3000 lek për të dyja netët. Festivali është falas për fëmijët 9-13 vjeç dhe për fëmijët plus 65 vjeç.